nuk ka qenë të mbështetura struktura ose nuk kanë qenë të përgatitura që nga pjesa vizuale dhe më nga pjesa përgatitjes. Edhe njerëzit të cilët përveç fatit që nuk kishin kapelë, nuk kishin dorashka, nuk kishin mjetet. Barela, ata edhe vetë nuk kishin as të trajnuar se çfarë të bënin. Ne vetëm bazuar në informacionet e terrenit, po edhe çfarë dha dhe media vetë që jepte live praktikisht ka të gjitha zonat e prekura, ti kishe me orë të tëra, orë të para që njerëzit maksimumi që ata bënë ishte televizion me duart e tyre me një lethe me një instinkt të tyre personal. Nisit jo pa trajnimin e duhur, atë që çfarë do të bënin në realitet. Dhe kur erdhën pastaj trupat e Kosovës, së Greqisë, Maqedonisë, pra fatmirësisht erdhën trupat mbështetëse profesioniste, aty u pas e cila ishte puna reale që duhet bënin. Mishi nuk kishin vegla, fatkeqësi e madhe. Mishi nuk kishin instrumenta, fatkeqësi e madhe. Pra nuk kishim asnjë uri të bazë, fatkeqësisht, të strukturave, personave përkatës, leje veshin jo. Po s'ishte asnjë uri mbas se çfarë duhet bënin. Pra mungesa e organizimit dhe menaxhimit ishte fatkeqësisht neve kemi konstatuar, nuk dua ta them me siguri plot, por disa jetë edhe mund të ishin shpëtuar nga ato që humbën. Tërmeti ishte shumë plagosës, por nuk ishte vrastar. Pra, asaj pyetjes që ju e thatë më parë, ishte ky është faji i tërmetit apo faji i ndërtimeve apo i cilësisë? Ky tërmet do dëmtonte godina, por nuk duhet të rrafshonte godina. Pra, ajo që ka ndodhur është pikërisht në sajtë të neglizhencës 30 vjeçare, problematika më ka më ndryshme të grupeve të interesave të grupeve të ndryshme. Qëndrojmë tu Teliti se nuk i ri dot 30 vjeçares analizës. Është kaq emergjente situata, nuk i ri dot. Pra, do të ri nga ky moment. Kemi ardhur nga ky moment. Atë sepse ju do të shihni çfarë emergjencë është në teren. Ajo që neve fatkeqësisht kemi konstatuar të tërë është që ndodhi tërmeti, u bë fakt. Tashmë nga i momenti zero, çfarë është bërë mbrapa? Është menaxhuar mirë situata? I është përgjigjur nevojave të njerëzve. Kemi të dhënat. Pra ne kemi situatën si është menaxhuar pas 21 shtatorit, kemi përgjigjen e Ministrisë së Mbrojtjes pas alarmit në korrik të presidentit. E cila thoshte që jemi kemi super, raportin e kontrollit të lartë shtetit. Shumë të përgatitur, ndërkohë që KLSH thotë për të bërë.